Nuk kam prodhuar asnjë marrëveshje për çështjen e targave apo edhe të dokumentave për qytetarët serb. Takimet e mbajtura në Bruksel mes përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian Josep Borrell, kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në kuadër të dialogut Prishtinë-Beograd. Borrell tha pas tre raundeve të takimeve se në mungesë të marrëveshjes, dialogu do të vazhdojë. Duke folur i vetëm në sallën e konferencave të shtypit, Borrell paralajmëroi se në rast të përshkallëzimit të tensioneve, pala që do të nxisë do mbaj përgjegjësi. Ne gjithashtu u fokusuam në normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Dy liderët patën mundësinë të flisnin në detaje mbi tensionet për statusin. Ajo që po ndodh sot atje, nesër mund të ndodhë diku tjetër. I falënderoj të dy dhe të dy e kuptuan që nuk ka alternative dialogut. Ka diferenca mes tyre në këndvështrime mbi statusin final, por janë dakord për të vijuar diskutimet për të shkuar drejt normalizimit më shpejt. Palët do të jenë përgjegjëse nëse do të ketë përshkallëzim të situatës. Nuk patëm marrëveshje sot, por nuk është fundi. Të dy janë dakord që procesi duhet të vijojë në ditët e para të shtatorit. Nuk heq dorë, se nuk kishte marrëveshje, por nuk dorëzohemi. Duhet të vijojë më tej e të gjejmë zgjidhje. Zyrtari i lartë i Bashkimit Evropian tha se u ka bërë thirrje palëve të jenë këmbgulse për të gjetur një zgjidhje për të avancuar me qëllim që të shkojë drejt marrëveshjeve për të krijuar siguri e stabilitet për rajonin, ndërkaq nuk ka pasur asnjë deklaratë pas takimeve nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe as nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Shefi zyrës për Kosovën në Beograd, Petar Petković, tha se delegacioni serb u përpoq për zgjidhje kompromisi, por kjo nuk arrit. Në ndërtesën ku janë mbajtur takimet në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, ishte i pranishëm edhe i dërguari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, por pa qenë i pranishëm në takime. Ky ishte takimi i tretë midis Kurtit dhe Vučić në Bruksel pas atyre të mbajtura në qershor dhe korrik të vitit të kaluar, që gjithashtu nuk patën ndonjë rezultat. Takimet u mbajtën pas tensioneve në veri të Kosovës në fund të korrikut, kur pritej të vijë në zbatim vendimi i qeverisë Kurti për reciprocitetin e dokumentave të qytetarëve serb që hyjnë në territorin e Kosovës dhe po ashtu edhe për targat e mjeteve serbe.